Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Palushi prej Austrisë. Po mbi emrin tregoma. Palush Krista. Krista. Po tregom Alush Krista. Cili është mbi emri më i popularizuar në Kosovë. Më i popularizuar sipas meje mbi emri Gash. Gashi. Një tregu për një vajzë të Gashve që shkon pas martute Berisht. Po. Okej. Edhe aja nusë re, këta ja këshin pas lypën Berisht gacën për me quë me akall cigaren vjerit ndorë. Ndorë? Edhe, po, me aqu gacën me akall cigaren ndorë. Edhe vjeri e vetë thot nusa djegi, jo thot në kusha bie gashit ka me djegë mastashtit. E mirë ko ka kjo. Ju përshëndes, jeni të mrekullueshme, Kalush. Faleminderit shumë. Edhe sa më shumë po kërkoj kështu histori edhe story të tilla, nëse keni me mbiamrin Gashi, Berisha, Krasniqi apo Shola. Është një prej fisëve më të mëdha historike të Shqipërisë veriore, Gashi, dhe domethënë prej malësisë njihen më shumë për ndjekjen e kanunit të malësisë të madhe, edhe po ashtu edhe Gashi edhe Krasniqi kanë nga krahina malësisë të Gjakovës dhe rrethi i Tropojës e kanë